Dëgjoj Angela, të lutem, thuaj dasarës, këtë gjoksin tëndin e ke? Po, po, pa tjetër. Ta provoj pak se unë kshu e bëj me prov. Ha, qite, qite, qite! Ej, ledja, pe Ardaulgjiu si e bëri buzë, po. Ardaulgjiu, i pa parë, po. Nga të smojnë pak se te i përvarët në emisioni. Qa? Të në lirë, nga të smojnë ekstrem. Nga të smojnë ekstrem, po, po. Qani, ha? Hey girl, up to me full body. Ish personal se club in the calle. Si tu e po. Do, do po fola da dua sa di kisha mi fi. Tak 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 tak. Un jam ai si kam shi në onën. Merremi vesh me gjeste me njëri tjetrin, me shenja, me shenja. Shumë mirë, shumë mirë. Sa bëthën e mirë, shumë mirë për ty sa më